Ai i vuri emrin Bisha dhe njerëzit i thrishin Bisha dhe thashë tregoi, vërtet u tregua. Babai i një 8 vjeçari që i mbijetoi aksidenti tragjik në zonën e Ish-Kënetës në Durrës, ka folur për gjendjen e djalit, i cili po trajtohet në një spital në Tiranë. Ai tregoi se fëmia ka pësuar dëmtime të rënda në legen, këmbë dhe mushkëri, ndërsa gjendja e tij mbetet e rënduar. Sipas tij, i mituri vazhdon të pyes për shokët, duke mos qenë i vetëdijshëm për fatin e tyre. Ai kujton shumë pak nga momenti i aksidentit, përveç faktit se makina po lëvizte me shpejtësi të lartë. Babai shpjegoi se e transportoi menjëherë drejt Tiranës pas rekomandimit të mjekëve në Durrës dhe se djali tani është nxjerr nga reanimacioni dhe ndodhet në një dhomë më vete. Ai shtoi se djali ka arritur të njohë personin e arrestuar kur i është treguar një foto, ndërsa kjo është një nga kujtimet e pakta që i kanë mbetur. Gjithashtu, një tjetër fëmijë i pranishëm në momentin e aksidentit ka shpëtuar pa lëndime. Duke komentuar për drejtuesin e automjetit, babai e përshkroi si një person problematik, i denoncuar më herët për shkelje si shpejtësia dhe përdorimi i alkoolit. Në lidhje me kërkesën për ndjes nga familjarët e autorit, ai u shpreh se nuk e konsideronte nevojshme.